Mbetet ende i lartë numri i personave që nuk zotërojnë një dokument të vlefshëm i identifikimi. Të pak të në 800.000 është numri qytetarve që mund të privohen nga e drejta për të votuar nëse në më pak se 3 muaj nuk rinovojnë kartat e identitetit apo pasaportat biometrike. Shqetësimit të ngritur si nga faktori politik dhe nga diplomatet e lartë në vend për një pjesmar e sa më të madhe në parlamentare të prillit i është bashkuar edhe presidenti Lermeta. A ishte në gjendin civile për të të dokumentet e reja të identifikimit. Të njëtin apel i bërje dhe qytetarve që të verifikojnë vlef e kartave të identitetit apo pasaportave dhe të aplikojnë në ko për të marrë pjesë në atë që e quen referendumin historik të 25 prillit. Gjdo neglijens, thot kreju i shtetit, penalizon të artmen evropianet të vendit. Me afrimin e ditës të zjedheve, numri madi qytetarve që nuk janë përgjigjur thirjes për të pajisur me dokumentet të vlefshme, është një gjashëm atë të 2019-ës, ku mbi një milion qytetarve u skaduan kartat e identitetit dhe pasaportat dhjet vite pas aplikimit për e er rëtë par me dokumentet e reja biometrike. Problematika është mbartur për të bërë që sot 86 ditë para zjedive të jenë bi 800 mishtetas me karta pasaportat të skaduara. Në funksion të kësaj si letësi për qytetarët nga nesër të gjitha zyrat si ato në gjëndit civile dhe të kompanisë Aleat, do të jenë të hapura për të dhënë mundësin qytetarve që në ditën e pushimit të aplikojnë për dokumentet e identifikimit jo vetëm kajsh, por ata që ri aplikojnë për karti identiteti apo pasaport, pavërsisht vendbanimit mund të kryen atë në gjdoj gjëndje civile apo zyrë të aleatit, me kushtin e vetëm që po aty ti të, të reqin. Ndërsa për ata që pa isen për erë të parë me karti identiteti, do të aplikojnë në gjëndjen për katëse civile. Vendimi drejtorisë për gjithme të gjëndje civile parashikon edhe një orar të zjator. Nëse në për sportele ka ende njërës që kërkojnë të paisen me dokumentet të vlefshme identifikimi, procesi do të vazhdoj për te orarit zërtarë.